Po, unë jam Ferit Selishta, baba i katër fëmijëve, në Gjilan. Jetoj në Gjilan, me qira, kështu. Kështu, kështu, tu, tu punu ka pak, punoj ka pak. Ndihmë as marrë kërkujna. Kështu punoj në ndërtim ka pak. Kështu fëmijën, të të mi majtë, kështu më sot rroba, çka e marrë. Këtu jetoj që që shtëpi që, që 3 muj, si më konë, që të shtëpi më konë. Dhe këtu me qira jetoj, me një shtëpi të Romit, kum pas jetu një 8 vjeta në mund. Dhe kum pas pa pare, pa pagesë. Dhe tash shumë me pagesë e kam. Tash po qira, po do të me du të mi me muaj. Me punu ka pa. Shumë e bo. Po e ronë balla, balla, balla e ronë është. Mi muaj 4.000 peso. Punë, s'ka dhe qash, po do që e bo tash. U mënu ka pak. Ja ka nga kërkesa, jo. Ka si të mi ma. Shofin edhe atë mi që është që kanë senet teshat, të lytin. Tash, kjo e vogël është kjo, këta që është pak pak ma, ta po di. Po kur s'kisha thonë, po apet do të mu mënu për ta. Shka e bo? E unë sa dushëm. Se fëmija i fëmija lakman, nuk më besoj madh, se kam, qa që ka e kam mo. Fëmija i lypë senet, e dim. Shohim fëmijë tjerë, edhe këta kanë shefën, senet tesha. Qështu? Po se lo me ikë, nuk i lo. Punoj ka pak javë. Shka dy javë, mundu me javë bleja. E lo vetën kesha njerëz, po shoh. Që shkam zë edhe burri na me qira, po. Po shka me bo, pa qare, për fëmijën. Pa qare me ja dal diqishna. Ai këto ne, i na kona atjere që të shpi, po atje a kon katastrofë. Këto ne, dyrët janë viran. Kjo nuk qatë tre galle kena mnu, sa mu mshel, pa këtë bira është, aja tjetra nuk mshelet, heq, qështa. Shatë bjere, shatë punoje, bjere, mirë. Kur dimnit pak ma zërë, se verës, apet ma ndryshe ma po punon, ma ndryshe, po sezonet dimnit, se t'janë se me robor, burri pa pun, me nëzë mi adalë të anaj. Mu më kanë thonë nuk ta kanë sociale, edhe qështa. Ditë më dhojtë janë në shkollë, njënë qikën e kam klas 8, djalin e kam klas 5, këto me uniforma janë, hala na kanë thonë në mas djave, mua marrë masat, edhe mua kep tjerat, hala s'da kena pagu. Tash si ta more burri që atë pare që ati more, jo uniformën, jo banesën, do të me pagu me ta. Shka me hangër me pi, jo rrimën, a isin, as jesin edhe. Ndith mi i kam atë vogël, kërkesa shumë po kanë, zorë po është sa dush. Sa dush, si që jam nanën e vetë, bolt po më vjen zorë. Edhe që s'po kena kam ja dalë, social jo, ndihma pi qeverisë nuk kam heq. Qa ditë që më lipin, që kanë kërse, që lipin kërkesat e veta, mërzit na sa dush po vetë edhe vetë jam e sumt me tension, qa ditë që të lipin këto kërkesa, mu tensioni e më lunë. Shumë e ranë më vjen, po, shka me bo? Pa qare, do i la vetin anash, edhe pa qare mu mirë me fëmijën. Që ashtu me katër fëmijë, munona ka pak minimu edhe burrit me oja, sa të muj, sa të mu lipin, i nimoj ka pak, po ato 20 euro, kur gjasë se më pinimoj. 20 euro një parë, a i shas, a si shas. Që ashtu munona pak minimu këtina, më një parë mi shit, më doke që pinimoj pak. Sa po muj me maru se me katër fëmijë. Po e na qikën e kena lot vogël, pilipi edhe kjo ato të vetat, sa po muj, një paroja mi shitë mu më duke që një pak pja heke. Pa qare diçka minimum, me shqipjet në alë vetë jam e smund, jam që 13 vjetë gati, jam e shqipjet smund, e smund vetë, ma shumë, pa i laushna se me i laushna, kam i qau ato pare. Shati more burri, pa qare. Ma shumë pa i laushna rri. Që me muj shkon, një ditë i pi, 3-4 ditë s'i pi hiq, dhe sa mi ruj që kur ta shoh vetin që jam ma shumë. E s'mund, qashtu. Veç me ua plotsu fmive kushtet tjera, sa të mujna. Që do është kush ka mundësi me na nimu. Mirë. Allah i shpërbleftë. Kush mundet me na nimu hatri qëtynve katër fmive, Zoti ishalla, ishalla i shpërblen si në këtë dunja dhe në atë dunja. Se ma randë se për neve që shpi t'huj, pa tokë, me katër fmi, s'ka ma keq.